Ditën e shtunë Vllaznia do të ketë mundësinë të përcaktojë ecurinë e saj gjatë fazës së dytë të sezonit futbollistik, pasi ka humbur ndaj Skënderbeut me rezultatin 2-1 duke u spostuar në vendet që rrezikojnë direkt rënje nga kategoria. Sfida ndaj Teutës që do të zhvillohet me tet shkurt do të jetë përcaktuese në të gjitha aspektet për shkodranët. Fitimi 3 pikë versionimi kryesor i kuçëpluve që drejtohen nga trajneri Agim Cane. Vetëm fitoria mund të qetësojë situatën në kampin shkodran, pasi pas një javi pret një sfidë shumë e vështirë ndaj katriotit të kryes, që edhe ai lufton për mbjetesë. Në rast humbjeve të shkodranëve, situata do të përkeqësohet edhe më shumë, pasi me katriotin sfida merr më shumë vlera dhe rëndësi, duke bërë që ekipi të jetë në një presion më të madh psikologjik, që ndikon drejt për drejt dhe tek performanca në fushën e lojës. Akoma nuk mund të mendohet me siguri se Vllaznia ka aftësitë e duhura për të fituar ndeshjen, për vetë faktin se Teuta vjen pas një ndeshjeje shumë të mirë ndaj Lushnjës dhe një rezultat shumë pozitiv për të vijuar me fitore dhe ndeshjet e ardhshme. Por kjo nuk do të thotë asgjë, pasi në kampionatin shqiptar diferencat mes Vllaznisë dhe Teutës nuk kanë qenë asnjëherë të mëdha. Duke u rikthyer historisë 2 apo 3 viteve të fundit, skuadra shkodrane ka rritur të mposhtë dorësakët qoftë në Loro Briçi apo edhe në shtëpinë e tyre. Teuta është cilësuar gjithmonë si maçi azez për Kuçëblut, por kjo ka ardhur gjithmonë favor të verjorëve, të cilët kanë sjellë probleme për djemtë detit gjatë sezoneve të kaluara. Duke u bazuar tek bindja skuadrës shkodrane për të fituar dhe domosdoshmëria për të grumbulluar sa më shumë pikë, Vllaznia pritet të bëjë një lojë të mirë dhe mos të pësojë një humbje në Loro Briçi.